هي جنة طاب وطاب نعيمها. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. وبعد، ولذاتن درشم في الميش فالم درائم الله عز وجل i cili na bëri pjesë marrës të dinit Allahut. Falëndrojmë Allahun Azza wa Jell, i cili nuk na la të hutuar, na dërgoj për nga merë, na zbriti libra, na orientoj dhe na tregoj rrugën e gjennetit, dhe na tregoj rrugën e zjarit. Sot me emnin Allahut Azza wa Jell, do startojmë me një zinxhir të hytbeve, ku do të jetojmë me më të dashurit Allahut, të dërguarit për nga mërë të Allahut. Do të titullojmë këtë zinxhir kandilën dritës nga jeta e për nga mërëve, duke lutë Allahun Azza wa Jell që ngjarjet dhe ndodhit të tjere të jenë kandilën dritës që në ndriqojnë rrugën e gjennetit. Lusim Allahun Azza wa Jell që Allahut të në banë më kamës të tjere. Allahu Azza wa Jell në Koran i Kerim i drejtohet Muhammedit sallallahu alaihi wasallam me këtë fjalë duke i thënë: ulaika alladhina hadallah fabihudahu muqtadih. Këto janë ata që Allahu azza wa jall i udhërfi, i udhëzoi në rrugën e drejtë, pra në gjurmët e tyre, për qielli ti o Muhammed. S'ka dyshim se logjika e njeriut mund të arrit duke shiqur kosmosin për krijuesin e tij. Mirë po, kush është Allahu Azza wa Jell? Cilët janë emrat e ti? Qka dëshiron Allahu Azza wa Jell nga ne? Qka ka porosit Allahu Azza wa Jell? Qka ka ndaluar? Cilët janë vepra që Allahu i don? Cilët janë vepra që Allahu nuk i don? Ska mundësi që logika njeriu të arrit të din. Për këtë arsi Allahu Azza wa Jell me mëshirën e ti dërgoj për nga merë, zbriti libra dhe nësëtjaroj qëllën qështja Allahu e pëlqen, qëllën qështja Allahu Azza wa Jell nuk e pëlqen. Qëllë qënë ata që meritojnë shpërblimin Allahu Azza wa Jell, dhe qëllë qënë ata që Allahu Azza wa Jell do t'i ndëshkon. Këtë pejgamber të Allahut janë ndërmjetësues mes Allahu Azza wa Jell dhe krijesave të ti. Për këtë Ibn Qayyim i thot, nevoja njerëzimit për pejgamber është ma e madhe se sa nevoja për ushqim dhe pirje, po dhe ma e madhe se sa nevoja për ajr, nga se me mungesën e ajrit mund të vdes vetëm trupi, ndërsa me mungesën e shëriatit, me mungesën e shpaljes vdes shpirti, vdes zemra dhe shkatrohen gjimtirat. Ska mundësi njerëzimi të shijon lëmëtori vetëm me atë që Allahu Azza wa Jell e pëlqen. Po para se të gjithëve, pejgamber lëku nuk është çështje që përfitohet. Pejgamber lëku është dhurat që Allahu Azza wa Jell zgjedh atë që don,
একরাদনমে পেগামেল্লাক পরাত মুশরিকাত কুরাইশতি থান মুহাম্মাদিত সাল্লাল্লাহু আলাইহি ওয়াসাল্লাম পারসে আল্লাহু আযজা ওয়া জাল মোজাশপাল পেগামের নে বুরতামা গাদিত চিতেতে তে ফামশম গা মেক্কা দে তাইফে আল্লাহু আযজা ওয়া জাল ই পরজিজতা তেরে দে তত আহুম ইয়াকসিমুনা রাহমাতা রাব্বিক আতায়না তা চসিলত এন দাইন মাশিরান আল্লাহ Ajena ta që dojnë të përcaktojnë pengamer lëkun. Allahu Azza wa Jal, këtë dhurat dhe me këtë dhurat, i gradon ata që dojnë, thotë Allahu në Koran i Kerim, Allahu a'lemu hajithu je gjallu risalete. Allahu është më i dituri se kanë e gradon me pengamer. Pra leo të ndërshëm, pengamer lëkun nuk është qështje që përfitohet. Ardhën ti Allahu Azza wa Jal, Dhe Allahu Azza wa Jal në i ka sjell dishejmë bojmë në Kurani Kerim Se a kjo qështje që nuk bënd të përfitohat Mirë po me të gradohat atë që dënë Allahu Azza wa Jal Thotë Allahu Azza wa Jal për Yahya a.s. Ja Yahya, khodhil kitabe bi kuwa O Yahya, mere librin Allahu Azza wa Jal me seriositet Wa atajnau l'hukme sabia Dhe thotë Allahu Azza wa Jal Ne graduam Jahjen a.s. si për nga merë duke qenë fëmi. Gjithashtu Allahu Azza wa Jal në tregon për Isajin e birin Merjemës, që thotë Allahu në Kurani Kerim, fesharat i lej, nona e Isajit, ju drejtu me dorë duke i bo me shenë, që pytë në këtë që ashtë në gjepë, dhe Isaj a.s. fletë dhe thotë, kalu kejfe nuk elli mu me nkene fil mehdi sabirë, Si ti flasë me një foshnjës që një është i përsa lindër në gjep Fletë Isaj a.s. dhe thot Ka alejni Abdullah E të një l'kitebe o që aleni në bia Tha unë e jam a robi Allah Jotë që shpretendojnë krishterët se gjali Allah Unë e jam a robi Allah E të një l'kitebe Ma shdëru liber Tha Allah më ka gradu me penga me lëk Si ka mundësi një foshnjë të përfeton penga me lëkun Pra Allahu Azza wa Jal Në tregon në Korani Kerim se Pejgamber Allahu është gratë që dhurot Prejonës Allahu Azza wa Jal Dhe Allahu është më i vedishmë Më i dituri Se ka në gradon me Pejgamber Allahu Besimin e pejgamberët është pjesë e besimit ton Nuk e sjell dobi një njeriut Nëse nuk e beson njani prej pejgamberëve të Allahu Pra Gjibrili a.s. Kër e pyt pejgamberin Allahu Dhe i thot që është qështja imanit Thot për jameri sallallahu alai sallam Besim do të thot të besosh Allah Ti besosh me leoqet e Allah Ti besosh librat e Allah Ti besosh për nga mërët e Allah Dhe kjo e motoja besimtarve që thonë La nu ferriku bejnë ahadim mir rusulli Nuk bëjmë dalim Për qështje në besimit Nga për nga mërët e Allah I besojmë të gjithë për nga mërë të Allahu Ai që nuk e beson një për nga mërë është njësoj si kon mos me besu Muhammedin sallallahu alaihi sallam Këja besim jon Ne jemi më kamës dhe në gjekësa të për nga mërëve të Allahu Allahu Azza wa Jal dërgoj shumë për nga mërë Thotë Allahu në Korani Kerim Wa immin ummetin Illa khala fiha nëdhir Ska një umet Ska një kom Ska një popull Vetëm që të ketë një paralajmëruas të ketë për nga merë Shumë me të Allahu Azza wa Jal krijoj Dhe Allahu Azza wa Jal dërgoj gjdo për nga merë Për kombin e tyre Për popullin e tyre Për fisin e tyre Vetëm Muhammedi sallallahu alaihi sallam Vule për nga merëve u dalun nga të qërë Që u bon për mbar njërzimin Për nga meri sallallahu alaihi sallam O dërgu për gjinët dhe njerëzit Për nga meri sallallahu alai sallam Er për nga meri gjithë kombëve E gjithë ratëve Të gjithë për nga merët para ti Ishin që u dërgoshin me një ven Që ju fliqin vetëm një populli Parat Allah u kryoj shumë umet Kështo që dërgoj dhe shumë për nga mer Ebu dher el gifariu Thot e pyta për nga meri sallallahu alai sallam Dhe i thash Sa është numri të dërguarve të Allah Ta për nga meri sallallahu alai sallam Nëmri është 316 Apo 300
310 e te përbjet. Pasaj e pyta pejgamberin sallallahu alaihi wasallam, sa është numri pejgamberëve të Allahut? Ku do shohim në ibn e dashm, dallimi mes pejgamberëve dhe të dërguarve. Tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, numri pejgamberëve janë 124,000 pejgamber. Allahu azza wa jall ndërroi njerëzim, ku dërgoi më pejgamber të tepër se 100,000 pejgamber, që i ftojnë në rrugën e Allahut azza wa jall. Vlerët të ndërshëm, pejgamberët e Allahut janë më të njerëz më të dalluar, më të zgjedhur. Thot Allahu azza wa jall i përmend pejgamberin në Kur'anin e Kerim dhe thot në fund të ajetit, kullum minas salihin, të gjithë ishin nga të mirit. Dhe thot Allahu azza wa jall, ku kullan faddalna ala alalamin, të gjithë pejgamberët e Allahut janë më të çmuar, më të ngritur, më të dalluar. Pra dhe obligimet e pejgamberëve të Allahut ishin më të rënda se pse njerëzimit mba. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam e pat obligim që të ngritet namaz natë të ban të natën. Pra dhe Allahu azza wa jall i gradoi, i dalloi, i lartësoi. Megjithatë, Allahu azza wa jall i obligoi, Allahu azza wa jall i ngarkoi me detyra sipas gradës së tyre. Për këtë arsye, vëllezër të ndershëm, nuk i lejohet pejgamberit të Allahut që nëse është në xhihad, në luftë përballë armikut, pa marrë parasysh sa numri armikut, nuk i lejon të pejgamberëve të Allahut që të hiqin. Ose besimtarëve, nëse janë numri më i tepër se i difishuar, për besimtarët lejohet tërheqja e tyre. Pejgamberëve të Allahut nuk i lejohet. Ishin ata që bajnishin dhe namaz natë, dhe namazin natës. Thuat për pejgamberin Allahut ka qenë obligativ, që nuk ka qenë për ummetin e Muhammedit sallallahu alaihi wasallam. Me jetë ta pejgamberi të Allahut, të gjithë janë më të lartë se mba njerëzimin, dhe kanë thonë djetarët, ai që e lartëson një njeri, më lartë se një pejgamber i Allahut, del prej islamit me pajtimin me ijmon e ummetit. Pra ai që i lartëson dervishën, ai që i lartëson babashejat, ai që i lartëson imamët, dimët imamët, më lartë se pejgamberi e Allahut, ai del nga besimi dhe bëhet ja besimtar. Pejgamberi i Allahut janë më të lartësuar, të dërguarit e Allahut janë më të lartë se pejgamberi e Allahut. Mesin e pejgamberëve Allahu azza wa jall dalloi, Allahu azza wa jall vlerësoi disa pejgamber dhe i gradoi dhe i lartësoi më tepër se të tjerë. Para të dërguarit janë më të lartë se pejgamberi i Allahut. Në mesin e të dërguarë janë 5 pejgamber të më të mëdhej. Në mesin e të 5 është Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, më i lartë tek Allahu azza wa jall. Pra tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ana sayyidu walad adam wala fakh, unë jam zotnio i bijve të Ademit, edhe pse nuk e kam këtë me krye lartësi. Pra tha Allahu azza wa jall e veçoj dhe dalloj pejgamberin sallallahu alaihi wasallam me disa veçori që nuk ja dha pejgamberëve të tjerë. Megjithatë, pejgamberët e Allahut të gjithë janë më të lartë se mban njerëzimin. Pejgamberët e Allahut janë të përkryer, ishin të përkryer në fizionomi. Pra kur e akuzuan Musain alaihi wasallam se ka të meta në fizionomin e tij, Allahu azza wa jall e pastroi Musain dhe e shfaqi pastërtin e Musait alayhis salam, si të shohmi. Gjithashtu pejgamberët e Allahut janë më të përkryer në moral. Thot Allahu azza wa jall në Kur'anin e Kerim, wa innaka la la khuluqin azim, te o Muhammed vërtet e ke moralin më të përsosur. Pejgamberët e Allahut janë të përkryer në origjin. Nuk ka ardhur pejgamber i Allahut vetëm se sërgjishet e tij i ka pas të lirë. Pejgamberët e Allahut kanë qenë të përkryer në të menduar në menqëri, më të menqërit, që kanë shkelë si për faqen e tokës, janë pejgamberët e Allahut. Thotë Allahu në Kur'anin e Kerim, wa tilke hujjatuna atejna Ibrahim ala qaumi, këto janë fakte që ne ja dhuruam Ibrahimit a.s. dhe i popullit të vetë. Pra Ibrahimi a.s. polemizonte me popullin e vetë dhe shfaqi Ibrahimi a.s. menqorin e përsosur të ti. Pejgamberët e Allahut janë më të përkryer në sabër.
Peygamber de Allah, yan matap lot në gjihadin Allah. Peygamber de Allah, yan matapar kryorit në ibadet. Ata të cilët, e adhuruan Allahun azze o gjel, më të e për janë për nga mërë të Allah, dhe kesh Muhammedi sallallalli sallam, që i banë të Allah të azze o gjel namaz gjatë natës, të natën dërisa, jo ajen kom të ti, jo për qakën kom të ti, e kur Aisha rëdi Allah anha, e këshiloj për nga mërë në Allah të pëshon, tha për nga mërë Allah, a nuk vlen që të jemë robë falem dëruas, pra dhe o të ndërshëm, ne jemi më kamës të pejgamberëve të Allahu. Ne i dojmë pejgamberët e Allahut më shumë se çdo kush. Pra vetëm një rëfim, të shohmi se popull qerë, si akuzojnë pejgamberët e Allahut, që të bindemi, që ne jemi të vetëmi që i dojmë pejgamberët e Allahut. Ne jemi ata të vetëmi që nuk dallojmë mes pejgamberëve të Allahut. Ne jemi më kamës të pejgamberëve të Allahut. Ndërsa ata të cilët shpikën në dinin e Allahut s'mund të jenë ma kam s'te pe nga mërëve të Allah. Kja është libri shenjt që gjindet. Libri ashtë të quajtër libri shenjt tek që i futët dhe krishterët, që në ta përbën dha dhjata e vjetër dhe dhjata e re. Dhjata e vjetër do të thotin Teurat, dhjata e re do të thot Injili. Pra këtë libër nuk e besojnë dhjatën e vjetër që i futët, po e besojnë vetëm krishterët. Ka dhe që i fotët nuk e besojnë Isajnë a.s. Po e besojnë vetëm Musajnë a.s. Me gjitha të, e janë i rrëfim të shkurt, të shumë i se qëfar bifton e njësim, për nga mërëve të Allah, në këtë libër të ashtë të quit tër të shend, transmetohet se Nuhi a.s. Bifton Nuhi a.s. Se kinë se Nuhi a.s. Kënë se Nuhi a.s. ishte fillimisht bujk, e mjeli hardhi, e pas taj pin alkohol Nuhi a.s. dehet dhe deshet lakoriq. Që e shofi Nuhi a.s. në shtëpin e ti lakoriq, vëllahu i ti, Hami, Ebu Kenani dhe i lajmëron në vlezre të vetë. A kështë të shmohet për nga mërja Allahu, kja është akuza që ja bojnë, që i fotët krishterët për nga mërëve të Allahu. Loti a.s. tregohet për Lotin a.s. Kënë se Loti a.s. ka bon si na me di vajzat e ti, dhe di vajzat e ti kanë me qëtët zona nga Loti a.s. Na tregojnë për pejgamber të Allah, na tregojnë për këtë fe falsifikuar e devijuar, i akuzojnë pejgamber të Allah që kemi torp që ti cekmi këto rëfime. Mi po të tregojnë se ne jemi muslimanët të vetëmir që i dojmë për nga mërë të Allah, që i shmojmë për nga mërë të Allah, që i njekmi për nga mërë të Allah. Ndërsa për Jakubin a.s. tregohet në këtë libër të ashtë të shujt, të ashtë të quajtër të shenjt, edhe pse libër i shëmtuar, pas i ditë dora e fliqër e që i futit dhe krishterit dinin e ta. Jakubin a.s. Kinë se Jakubi a.s. orë zupi livan me njeri, e ajë në formë të njeri u tishtë e Zotja Allah në ruajt, dhe majti nënë derin mëngjes, dhe i thotë më shloja Jakub nuk e leshon, thotë nuk të leshoj derisa të më bekosh, e pas taj kinsa i epit dhe i thotë, si e ke emrin, spedin Allah, azze o gjel, emnin e Jakubit a.s. dhe thotë Jakub, thotë të bekoj dhe prej sotit, do të ftohesh, do të thirësh Israel, nuk do të tharasin Jakub, epse Allah azo gjell, Kurani Kerim në tregon se, Jakubi a.s. ka shpas më shumë se e një emën. Jakubi a.s. gjish emnin Jakub, dhe emnin Israel. Fjala Israel, një gjuhën e brishtë do të dhëtë robi Allahut Abdullah. Fjala Isra, rob, il, zot, të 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 robi Allah, nga se ishte i përkështuar në ibadet, ishte adhurua si Allah, Allah e mërtoj me emnin Abdullah, Israel. Kja shakuza që Allah në rëzoj, Allah në rëzoj Jakub, e pastaj kërkon bekim prej Allah, të libra dhe falsifikuar, të dyre, që elhamdurila që Allah në i rujti librin tonë,
që jemi njemi mirë njës nda i vlerës e për nga mërëve të Allah. Dërse për Arunin a.s. Thoj se Arunin a.s. Kër vanu Musaj a.s. Kër dol në kodrën tori se i na, Harunin a.s. grumbullaj dukatin e Beni Israilit dhe janë dërtoj viqin dhe i qaj që ti adhorojnë viq. Harunin i dërguar i Allah për Davudin a.s. tregohet në librin e të ashtequaj tërë të shenjë të tyre. Të Davudi a.s. unë gjithë në të ras dhe e shef një vajz, një grua dhe i pëlqenjë dhe banë zina. Davudin a.s. zina qarë, këtë e në popullit e mëllkuar të Allah të zëvëgjëllë dhe pretendojnë se ne kemi fe, fe juaj, prallat e fe suaj të falsifikuar. Prallat e të ndërshëm, ndërsa për Sulejmanin a.s. thuat se gratë e ti e kanë boqë, mos të jeti përkështuar për Allah, deri sa në fund të jetës, Sulejmani a.s. adhëron idhë. Këto janë ata të cilët pretendojnë se kanë besim dhe i pejgamberëve të Allah, a kështu e nderohen të dashurit të Allah, a kështu vlerësohen pejgamberët e Allah, pa të leo të ndërshëm, ne jemi umet i vetëm, që nuk bëhen dalim mes pejgamberëve të Allah, a i që nuk e beson Nuhin, është njësoj që mos sikur mos të beson Muhammed, a i që nuk beson në Musaj, është njësoj sikur mos të beson Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, dhe a i që nuk e beson Isajn, është njësoj sikur mos të beson Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Për ato të drejtën e tha i cili ish krishtere kaloj në Islam, tha e fitova Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, pa e hum Musajn dhe Isajn. Fitova Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, pa e hum Musajn dhe Isajn. Thotë Allah në Kuranin e Kerim, amen ar-rasulu bima unzile ilaihi min rabbihi wal mu'minun, kullun amen billahi wa melaiketihi wa kutubihi wa rasulih, la nufarriku bejne ahadim min rasulih. Të gjithë besuan Allah, në librat e Allah, në pejgamberët e Allah, pa bot dalim mes pejgamberëve të Allah, derisa njani kërë ka zdis dhe u i dherua me një shok të Muhammedit sallallahu alaihi wasallam në Medinë dhe godit shokon e pejgamberit Allah duke u bë be dhe duke thonë pasha Zotin e Musaj, dhe godit sahabiu ja kthen dhe i thot po betohesh në Zotin e Musajt duke qenë gjallë Muhammedi sallallahu alaihi wasallam, po ban be nëse ban be dhe thuaj pasha Zotin e Muhammed. Pejgamberi Allah ndëgjon për këtë lajm ndërim dhe thot mosëm lartësoni, mosëm gancëni, do të thotë në manjerën fanatike, mosëm lartësoni ma lartë se Musaj, ndase në ditën e gjikimit, kur ti frihet surit, do t'i bje të fikë gjdo kujt, dhe do të jem a i cili zgjohem i pari. Pas të fiktit, e shof Musaj në lej selam, i kapur për një kom të arshit Allah, dhe nuk e di se është gju para meje, apo nuk i kara hiç të fikt. Këto janë porosit e pejgamberit ton, që ne dojmë të gjithë pejgamberit Allah. Pjesë e besimit ton është që ti besojmë të gjithë, ti dojmë të gjithë, ti lartësojmë të gjithë, mos balbojmë dalim në besim ndaj pejgamberëve të Allah. Allahu ranërin gjallë me pejgamberit Allah. Wa akulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ba'd. Pra dhe të ndërshëm, Allahu dërgoj shumë për nga mërë, Allahu dërgoj shumë të dërguar, ndërsa me emna i përmeni Allahu azza wa jalla në Kurani Kerim 25. Ato janë Ibrahimi a.s., Ishaqi Jakubi, Nuhi Dawudi Sulejmani, Ejubi Jusufi Musa Haruni, Zekeria Jahja Isa Ilyas, Ismaili Al-Jesa wa Yunus wa Luta, dhe Allahu Azza wa Jal i përmeni në Korani Kerim Ademin, Hudin, Salihin, Shuaib, Idris Dhul Kifal
dhe Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Pjesë e besimit tonë është të besojmë këtë pejgamber me emë. Pra 25 të përmendën Kurani i Kerim, 4 vetëm prej atinëve kanë qenë Arab, të gjithë jo Arab. 4 për pejgamberve të Allahut kanë qenë Arab, Shuaib a.s., Hodi, Salih dhe Muhammedi sallallahu a.s. Këto janë pejgamber të Allahut që kanë rënë ujdi, të gjithë njerëzit dhe të gjithë djetarët, se janë pejgamber të Allahut, ndërsa për disa të qertë të përmendur me emnëm, kanë ndryshu mendimi djetarë. I pari nga ato që e transmiton Ebu Dherri, që e kanë zeri Ibn Hibbani nga pejgamberi Allah, që thotë se Allah Azza wa Jall shejthit ja ka zbritën 50 fletushka. 50 fletushka shejthit a.s. I diti nga ato që ka në hadithet e pejgamberi Allah, a Yusha Ibn Nun. Yusha Ibn Nun ishte gjeloshi që heci me Musajn a.s. Gjithashtu pejgamber i Allah, ndërsa gjithashtu përmenën Kurani i Kerim, që dhëtë Allahun Kurani i Kerim, elëm të rajlë el melejmin bëni Israel, a i ke pa parine bëni Israel, pas Musajt a.s. idh kalu li nebiin lehumu ba'th lëna meliken nukatil fi se binillah, kur i thanë penga merit të tyre, lëqë Allah, që Allahut na i bojën një komandan, dhe Allah ja që i dalut talutin a.s. që përmenën Kurani i Kerim, kush ashtë ki penga merë, thuat se ki për nga mërë ka ke qenë Shemo Il. Shemo Il ka qenë për nga mërë i Allahut, si që përmenët në transmitimet e Beni Israel. Gjithashtu për Khidrin apo Khadir, që takoj Musaj a.s. Mendimi ma i saktir djetar, se Khadiri ka qenë për nga mërë, pra dhe Musaj mësoj nga për nga mërë i Allahut. Dhe argument për këta, janë bazu djetarët duke thonë fjallën Allahut, o me faaltu hu anë emri, dhe këtë mbi që në gjaloshit nuk e kam bo nga urdhëri im, po urdhëri Allah, e kam bo me urdhën Allah, e urdhëri Allah në nënkupton wahji shpalja, për ata mendimi ma isak se Khadirin, që është shqiptimi ma isak apotene, si që është njohët Hidrim, ka qenë për nga meri Allah, dhe thuat gjithashtu për Daniel, për Danielin, si që ka transmitime nga sahabët, se kanë qenë pejgamber i Allahut. Të gjithë pejgamber të Allahut kanë qenë burra meshku, s'ka pas pejgamber gru. Pra të Allahut thotë për Isajin e biri Mërjemën, mal Mesihu ibn Mërjem, illa rasulën kad khalet min kabli rusul, wa ummuhu siddiqa, kana ja kulani taam. Mesihu Isaj ibn Mërjemimit, nuk është diçketër vetëm pejgamber i Allahut, nona ti, ka qenë ndërshë me drejt besnik, pas ka qenë për nga merë. Allahu Azza wa Jalla thotë në Kurani Kerim, o me arsëllëna kabëllëke, illa rijalën nuhi lej. Nuk kemi dërgu për nga merë për atëje vetëm, burra meshku. Për çka kësër, për nga meri Allahu ka dhe ka nevojt të komunikon me të qërë. Për atë dhe burri ka nevojt të komunikon me të qërë. Sigur të ke qenë në grua për nga merë, burri sajë. Si kesh pas mundësi me qenën bitan, apo buri saj, si kesh pas mundësi që të jetë udhejtë se saj, kose për nga mera, anë shkalla ma e lartë që Allahu Azza wa Jall i graton. Pra të gjithë për nga mërtë, Allahu ka qenë meshkuj dhe burë, Allahu Azza wa Jall i ka vequ për nga mërtë Allahu me disa vequri që i ka ndalu nga kryesët qera, me qka Allahu i daloj për nga mërtë Allahu. Allahu i dalloj me shpallë, nga onë Allah, të vetë bitë janë që i shpallët, janë për nga mërtë Allah. Gjithashtu Allahu i veqoj me paga bu e shmëri, i rujti nga shirku kufri dhe mëkatët e mëdhaj. Për nga mërtë Allah, janë që si të tire pushojnë, zemrat e për nga mërëve të Allah nuk kanë fletë. Kja veqori e për nga mërëve të Allah. Zemrat e për nga mërëve të Allah nuk flishin, flishin dhe pushojshin, vetëm si të ti, si të tyre. Për nga mërë të Allah para vdekjes, i është bëz gjedhi, a dëshirojnë të shkojnë të Allah, apo të jetojnë endë. Kja është veqorie për nga mërëve të Allah. Allah e ka bo haram tokës, që ti kalë trupat e për nga mërë, si kur ti zbulojnë, trupat e për nga mërëve sot, do ti qenë në atë formë si që kanë qenë. Por qka kësë?
Allah ja ka bo haram tokës që t'i kal trupat e pejgamberve të Allah. Pejgamber të Allah të vorosën në vendin ku vdesin. Pejgamber të Allah të nuk trashigohen. Pejgamber të Allah të nuk trashigohen. Pasuria e pejgamberve të Allah të jetë për Allah. Fëmijët e tyre, pasardhësit e tyre nuk i trashigojnë pejgamberin e Allahut. Pra ata pejgamberi Allahut, ne pejgamberi të Allahut nuk trashigojmë. Pejgamberi të Allahut kanë lënë trashëgimi pas tyre dituri. Pejgamberi të Allahut kanë qenë meshkuj. Pejgamberi të Allahut ka qenë të lirë. Pejgamberi të Allahut ka qenë të përsosur. Pejgamberi të Allahut kanë qenë të zgjedhur. Pejgamberi të Allahut, lutjet e pejgamberve të Allahut kanë qenë të pranuar. Lutjet, kërkesat e pejgamberve të Allahut kanë qenë të ndëgjuar. Çdo pejgamber do të ketë bazen në ditën e gjykimit. Çdo pejgamber ka bazen në ditën e gjykimit. Të gjithë pejgamberët e Allahut janë dërguar nga qytetat, s'ka pasën endacak dhe fshatar pejgamber të Allahut. Thotë Allahu në Kur'anin e Kerim: "Wa ma arsalna qablaka illa rijala nuhi ilayhi min ahli al-qura." Nuk e me dërgu për atë e dhe një pejgamber vetëm se ka qenë moshkëll i nga qitete. Pejgamber të Allahut, pejgamberve të Allahut nuk është qenë e mundër që shejtanët të ju paraqitë në ondër. Shejtanët nuk kam pas mundësi që pejgamberve të Allahut t'i shfaqë në ondër. Pa transmeton Aisha dhe Ummu Seleme, se pejgamberi Allahut u ngritë prej gjumit gjunum, o ngrit të prej gjumit gjunup, papa andër dhe gjerënd. Do të që i tanët të armunësi që pejgamberve të Allahu t'i paraqitet, dhe andrat e pejgamberve të Allahu ka qenë hak të vërtet. Këto e në veqorit e pejgamberve të Allahu, dhe pejgamberve të Allahu ka qenë të ruajtur nga kufri, shirku dhe gjunat e mëdhaja. Pejgamberve të Allahu ka qenë të ruajtur nga gabimi në kumtim. Pra që dësen që e kanë përcel dhe i kanë ftu s'ka nga vu, dhe pejgamber të Allahut janë qenë të ruajtur nga marëzit dhe turpë. Pas ka pas pejgamberi Allahut i ka pas behon, të me të turpë, përqeshe me të qerët gënjeshtra dhe krumerat. Këto janë të ruajtur pejgamber të Allahut. Kanë ndryshu mendimi djetarve, se pejgamber të Allahut janë të ruajtur nga gabimet e vogla jo. Mendimi më i sakt, anë se pejgamber të Allahut nuk kanë qenë të ruajtur nga gabimet e vogla, edhe pse nga gabimet e vogla nuk kanë qëndru, por kanë dërhi wahji që i ka përmisu. Dhe këto e në argument. Allahu thotë në Kur'anin e Kerim për Ademin: "Wa asa Ademe rabbehu fagawa." Ademi a.s. harroj dhe Allahu ta zogjel i boni makat. Qëfar makati? Pra makat të vogël kur hangri pe i pëjmës. Tregon Allahu a zogjel për Nuhin, ku Allahu e qërton Nuhi dhe i thot: "Ja Nuh, edhe njerë mos më flit për gjalin tënë." Kër i tha Nuh a.s. se në tipe në një se kja gjali jem, Allahu azo gjel e qërton Nuhin a.s. Allahu në tregon Kurani Kerim për Yunusin a.s. që thot: "Vë dhe nuni dhe be mu gadhibe." Dhe në Yunusi a.s. kër dol prej shatit vet, pa i dhonë Allahu lej, Allahu e përgosit në barkun e peshkut. Pse përgosit? Nga se dul prej shatit i dëshpruar se populli e përgë një shtronte, mirë po dul paleje në Allah. Kesh gabim, Allah e përmison dhe Nuhi a.s. ban tawbe dhe pëndohen. Musaj a.s. thotë Allah azogjel në Kurani Kerim: "Walal kalil waha." E i hedhi plakat e Teuratit. Kesh një gabim i Musaj, mirë po i të kërkon Allah të falje dhe përmison. Thotë pejgamberi Allah: "Kullu ibni Adem khata." Çdo biri Ademi tash gabimtar. Pra dhe pejgamberi të Allahut gabojnë çështjet e vogla, mirë po Allahu azza wa jalla i permision. Pejgamberi Allahut, një ndër gabimet që përmend në Kur'anin e Kerim, as di sura quajtur Abese. Abese wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Dhe ju mbra fitira ati kur i erdhi verbëri. Pra është për qëllim pejgamberi Allahut, kur erë Abdullah ibn Mektumi, kur pejgamberi Allahut ishte duke bënë davet, dhe tha Allahu në suratu të Ahrim: "Ja ju nëbi, lime të harrimu ma halallahu lek." O pejgamber, pse pëndalon për vete atë që Allahu ta ka bo halal? Pse pëndalon vetës tonë atë që Allahu ta ka bo halal?
تبتغي مرضات ازواجك që dëshirë që i pajtosh gratë të tua, pra kjo është njëndër gabime që qërtoj Allahu Azza wa Jall, pra pejgamberi Allahu janë të ruajtur nga kufri, nga shirku, pejgamberi Allahu janë të mbrojtur nga gjunat e mëdhaj, pejgamberi Allahu janë të mbrojtur nga gabimin e thirrje dhe kontim, janë të mbrojtur nga turpet dhe marrinat, ndërsa nuk janë të mbrojtur nga gjunat e vogla. Dhe ne inshallah në hitbët e arshme do të startojmë me babën e njerëzimin, me Ademin alayhis salam, dhe lusim Allahun azza wa jall që të jetë jeta e tyre kandil ndriçues që na ndriçon rrugën e xhennetit. Wa aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin wa aqimus salat.